Kryeministri Edi Rama inauguroi këtë të hënë bustin e gjuhëtarit e Qerem Çabej, vendosur në hyret e pedonales përpara oborrit të Akademisë së Shkencave. Ai ngriti lart figurën e gjuhëtarit, duke vlerësuar rolin dhe kontributin që ai ka dhënë për gjuhën shqipe. Flasësh shqip për të nderuar një njeri aq të bukur sa Qerem Çabej për kushtimin dhe kontributin e cilit për shqipen e ktheu përjetësisht në lartmadhërinë e shkencave albanologjike, është një sfidë në vetë. Busti është vepër e skulptorit Hektor Dule. Ky bust është bërë në një kohë relativisht të gjatë, është bërë disa herë, derisa arrita në një rezultat që në shty të parë duket sikur është bërë brenda javës. Ndërsa këtu është Çabej, mendimi i Çabejit më shumë, sesa portreti fizik i tij. Rama gjeti rastin të ftonte publikisht vajzën e albanologut që në 85 vjetorin një thesare kombëtar siç është teza e doktoraturës së Qerem Çabejit, mbrojtur në Universitetin e Vjenës, të botoj këtë material të çmuar të teatrit me temë studime italo-shqiptare, dedikuar arbëreshëve të Sicilisë. Unë besoj që Brikena do ta marrë seriozisht botimin dhe rikthimin në jetë të këtij studimi historik që padyshim do të stimulojë edhe një debat cilësor për përjetësinë.